M'intereson të paktën se e dim që çdo vit nuk është çvrim progres, sidomos tek çështja e personave, çështja fizike e personave me nevoja të veçanta, sidomos tek institucionet e shkollave, por çka m'intereson të paktën nëse e krahasojmë në nivel dekade, a jemi pak më mirë, zoti Malishin, kuptimin që pas 10 vitesh, a jemi pak më mirë sa kemi qenë në vitin 2010, tanzëm? Nëse krahasojmë në nivel dekade, kuptohet që jemi më mirë, dekada i ka 10 vjetë dhe jemi në nivel më të mirë për gjithçka, jo vetëm Kosova, po gjitha vendet e rajonit dhe e gjithë bota. Mirë, po duke pa zhvillimet e tjera që ndodhin në rajon, po them në rajon, nuk po them në Skandinavia, po në vendet më të zhvillume evropiane, Kosova ngjecë jashtëzakonisht mbrapa. Edhe duke pa këto që ne kemi një legjë për ndërtim, e kemi udhëzimin administrativ dhe mundësit janë, për arsye se nëse fillohet një objekt i ri, ndërtohet një objekt i ri, ai nuk është i kushtueshëm kur dizajnohet dhe projektohet që nga fillimi me qasje, apo kur rregullohet apo renovohet rruga, apo trotuaret edhe gjitha këto. Me gjithë përpjekjet që dhe Komuna e Prishtinës muajve të fundit, po them, kanë fillu të rregullojnë disa pjerrina apo rampa në për trotuare dhe në për pjesë të ndryshme të qytetit, këto nuk mjaftojnë dhe nuk mjaftojnë në faktin që Komuna e Prishtinës nuk konsultohet me organizatat personave me aftësi të kufizuara apo edhe me vetë qytetarët me aftësi të kufizuara se ku janë ato nevojat më të mëdha, ku janë ato frekuencat më të mëdha, ku janë ato çështjet me të cilat personat me aftësi të kufizuara kanë nevojë të dalin apo të lëvizin në ato pjesë të qytetit. E mos ta marrim shembull me një pjesë me një 100 metrë që i mba 3 pjerrina, apo me një 50 metrë që i mba 50 pjerrina, kurse ka nevoja të shumë të tjera. Dhe me thonë, po përpichen, po bëjnë diçka, po jo në koordinim dhe jo ashtu si duhet. Edhe ato nuk rregullon shpesher si mba standardeve apo lëzimit administrativ. Mirë, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Në dërështë urojmë që të ketë sa, jo vetëm në ditë ndërkombëtare, vëmendje ndaj kësaj kategorie për të ketë vëmendje të vazhdueshme. Urojmë që dekadat tjetër të na gjejë më mirë, apo Arben? Në fakt, Afrim, nuk është se si nuk mund të uroj tjetër. Të paktën çdo dekadë të kemi një avancim, se duke e parë nivelin se si ndërtohet e si veprohet tutje. Çdo dekadë të paktën. Në fakt, jo, kur e bëra pyetjen, unë vërtet dyshova që da kemi gjendin më të keqe, se ka pas shumë ndërtime gjatë 10 viteve. Edhe nuk kam pa që respektohet kriteri i qasjes se personave me nevojat veçanta në këto ndërtesa. Mirë që të paktën ju konstatoni që jemi me mirë. Nuk e di, këto objektet e shkollave që janë bërë gjithandej Kosovës, nuk e di në çfarë gjendje janë, nuk e di. Si ka dalë lulum timi? Nuk janë gjendje të mirë, për arsye se edhe në ato shkolla pjerrinat ku ndërtohen, nuk ndërtohen me standarde, apo me ramje të butë që fëmijët mund të kalojnë vetë dhe të shkojnë vetë. Bile, për këtë qëllim, na kemi bërë dhe një kampanjë tash të fundmi, shkolla hap dyert e botës, ku kemi marrë si model edhe një shkolle që tëla e ka një qasje më të mirë dhe më pase më të vërtet se qka do të thot qasja për fëmijit me aftësi të kufizuara në shkollë. Gjithësësi do të përmendë jo vetëm pjerrinat, po do të përmendë në parkingje që janë evidentu që nuk ka toaletet të cilat nuk funksionojnë apo nuk janë fare të përshtatura. Edhe ato në 144 shkolla, në 2-3 shkolla nëse janë toaletet, ato zakonisht janë të zanuna përdoren si depo, mandej mungojnë liftat për me leviz në katet e tjera, ku zakonisht janë kabinetet nalë dhe gjithmonë fëmijëve duhet ju imponohet, edhe fëmijëve tjera për klasës tjetër, që gjithmonë tjenë me një katë, tjenë me një klasë, e jo fëmijëve për shembul apo në zanë si të zgjedhë, apo të shkoj atje ku shkojnë edhe tjertë. Do me thënë, gjithmonë do t'i përshtatëmi në ambientit. Dhe edhe diçka më duhet me përmenë që po përmenë që shpillim të karantinës kërë ka pëllu pandemija, unë e këmë thënë se
personat me aftësi të kufizuara ju kanë përshtatë dhe po i përshtatën mas leti karantinës. Për shkak se ne veç me një mënyrë jemi kanë karantinë dhe jemi karantinë për shkak të mos mundësisë së qasjes. Dhe po ndëgjoj se pandemia ka ndërru stilin e jetës, ka ndërru stilin e mënyrës të jetuarit. Edhe njerë po theksoj se të personat me aftësi të kufizuara jo stilin, po ka vështërsu jashtëzakonisht gjendjen e tyre. Në ndryshë ne pashkë ndjejme me gjendjen e nevoje, persona me nevoje të qanta, definitivisht mi që duhet që të ketë shumë vëmendje, qoftë institucionale, qoftë mediale, qoftë shoqërore.